Një 21 vjeçar është plagosur me armë zjarri në një lokal muzike në fshatin Beltoj të Shkodrës, pasi u konfliktua me të tjerë persona që ndodheshin në këto mjedise. Ngjarja u regjistrua në orën 3:35 minuta të së dieles dhe i plagosur mbeti Edmir Nilaj nga fshati Vukël i Malësisë së Madhe, i cili u dërguar me urgjencë në spitalin rajonal të Shkodrës. Ai ka përveç plagës së plumbit edhe goditje në kokë si pasojë e konfliktit fizik që ka patur me spalve dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën. Burimet policore bëjnë me dije se gjithçka nisi pas një debati mes të dy tavolinave që ndodheshin brenda në lokal dhe në momentin që situata ka nisur të agravoj, rojet e sigurisë kanë bërë nxjerrjen e tyre jashtë. Konflikti ka vijuar edhe në oborrin e lokalit dhe në një moment i ri u shëlluar me armë që dyshohet se është rojes së sigurisë. Grupi i ekspertizës dyshon se të shtënat mund të kenë ardhur nga një prej bodyguardve, prandaj edhe bëri shpallin në kërkim të 35 vjeçarit me inicialet AD. Në komisariatin e policisë së Shkodrës u shoqëruan edhe 7 persona në cilësinë e dëshmitarve, të cilët po merren në pyetje rreth konfliktit me pasojë plagosjen. Në të njëjtin lokal mësohet se edhe disa muaj më parë mbeti i plagosur një tjetër shtetas, ky i fundit nga qyteti Lezhës.